Shkatrimi që la pas tërmeti i vitit 2019 nuk është harruar, pasojat janë të dukshme, teksa ky fund viti i gjenë sërish jashtë shtëpive të tyre shumë banor të pallateve të dëmtuara në Durrës, një tjetër vit me ecejake të shumta. Pas largimit nga pallati i destinuar për shembje, Ramizi bashkë me familjen u strehua në Mal të Robit në Kavaj, aty ku qeraja është më e ulët. Këtu po luhet me dy standarde. Diçka e tillë los bashkia, a qeveria diçka, ne nuk e dim. Unë aktualisht jam me kredi që kam marrë për këtë shtëpi. Jam rrugëve. Atje ku jetojmë duhet ta nxjerrim për jashtë sepse është rritur çmimi thotë i qeras. Bonus e qeras nuk kalohet vazhdimisht. Nuk e di se çfarë bën kjo qeveri me këtë popull që na kanë lënë rrugëve. Banorët akuzojnë mosveprimin e shtetit për pasojat që la pas tërmeti 26 nëntorit. Ky është dëmtuar nga dorë e njerëzit, sepse ka qenë projektu për 7 kat, faktikisht nuk e përmajtën projektit, përgjësi për këte, s'ma askush. E vujmë ne, qytetarët të thjesht. Ata janë të shqetësuar për strehimin e tyre në lagjën e re në Spital të Durrësit, e cila po ndërtohet nga Fondi për Zhvillim i Abu Dhabit. Atje për mua kam thonë dhe e cilësuk e medit, është internim. Janë të shumta familje dursake që kundërshtojnë strehimin e tyre në periferi, ku kostot rriten dhe cilësia e shërbimeve bie. Ndërkohë, mungesa e transparencës dhe komunikimit me qeverisjen vendore po e rrit më tej tensionin mes tyre.